Zbardhen pasuritë e dy familjeve më të përfolura në Elbasan, Çapja dhe Çelaj, për të cilat pritet të nisë verifikimi nga Prokuroria e Krimeve të Rënda. Report TV mëson se Policia e Shtetit dhe Prokuroria do të nisin hetimet për vila, hotele, biznese, lokale dhe shumë pasuri të patundshme të tjera. Në një denoncim që është bërë në Policinë dhe Prokurorinë e Elbasanit, të dyja këto institucione kanë referuar në Prokurorinë e Krimeve të Rënda materialet dhe në këto dokument përmendin hotele dhe biznese që dyshohet se u përkasin këtyre familjeve. Në verifikim u kanë kaluar pasuritë e Petrit Çelës, ku përfshihen tregu agroushqimor, shtëpi, vila dhe dyqane në qytetin e Elbasanit. Prokuroria e Krimeve të Rënda dhe Policia e Shtetit pritet të nisë hetimet edhe përfisin Çapja për disa biznese, sipas dokumentit në fjalë, ku përfshihet kompleksi Univers në Elbasan, i cili është në pronësi të Ermina Çapja, Garden Hotel në Xhibrak në pronësi të Erion Mihallajt. Gjithashtu po hetohen në disa apartamente në Elbasan që mendohet se janë në pronësi të Florence Çapjes, si dhe lokale në pronësi të Bled Armuçës. Në hetim janë edhe disa vila dhe makina luksoze në emër të Envere Fejzullah Çapjes, si dhe Ambri Sinakollit. Sipas burimeve nga policia gjatë aksionit vjesht 2017, po hetohen edhe pasuri të patundshme në emër të Vladimir Çapjas, Erion Çapja dhe Sajmir Serjani. Këto pasuri të fisit Çapja sipas burimeve janë të vendosura në qytetin e Elbasanit, në Pogradec, por edhe në qytetet e tjera për të cilat po bëhet verifikim nëpërmjet hipotekës. Verifikimet pritet të nisin edhe për faktin se në drejtorinë e tatimeve e këto biznese kanë deklaruar humbje ose fitime minimale. Hetimet ndaj këtyre dy familjeve në Elbasan vinë në një kohë kur një muaj më parë ndodhi një përplasje mes policisë dhe shoferit të makinës tip Audi Enea Bekteshin në hyrje të tregut agroushqimor. Edhe familja Çapja është me një sër rekordesh kriminale, pasi janë akuzuar shpesh për trafik droge edhe nga mediat e huaja, ndërkohë që në vitin 2016 u bë një atentat antarëve të këtij fisi. Antarët e familjes Çapja në qershor të 2016-s kanë qelluar mbi efektivet e policisë në qendër të Elbasanit, pasi i trembëshin një tjetër atentati. Prokuroria e Elbasanit ndërkohë ka nisur hetimet edhe për 67 persona të tjerë që dyshohet se kanë lidhje me familjen Çela.